Skrek då? Ja, jag jobbar sig. Ja, okay. Jag märkte du kärs. Skrek då så kryssar du titeln. Fars. Åh, med jord. Abonnerna syns. Jag ser att Joel tjalar på honom.
ko prapë me shërbi. Po që njëte kanë jetu, në të në atë kanë rëthu, atë ojnë e gjurë me shirë, po shlumë atë qarë u dhe shirë, se shëptoj e ko atë të. Abonir.